Zotë kryetar, ju keni një thirë mledhje javën e arshme dhe është kja regullt apo është jashtëzakonshme? Zotë Ibrahim, sa i përket ne kemi pasur mledhjen e kolegiumit, ku kanë qenë përfaqësues të gjithë klubeve të këshilltarëve të cilët gjenden në parlamentin lokal dhe kemi shqyrtu disa pika në lidhje me mledhjen e arshme të kuvendit komunal, a ishë mledhje e regullt, mirë po ishë mledhje a pest, faktikisht për ta dëmuj të seancës e partë e regullt, në basë regullores, dhe jemi të akordu që seancëa e arshme, mledhje e arshme të kuvendit komunal të mbajt të martën, me 22 në ora 10. Me siguri e kemi pas pak fështirë duke ditur se gjatë ti mojit kemi shumë këshiltarë të cilët njënojnë dhe sekretarë të cilët njënojnë dhe kanë paksa sa i përket një aktiviteti matë madhish paksa dhe një barë për ta. Mirë po kemi me rëndësi disa pikat të cilët janë paracit nga ekzekutivi, nda pikat të cilët nuk mund të presin një barimin e ti muj, por është për ashtu sepse ishë një investitor i cili planifikon që të mbaj dhe planifikon ndërtimin e Akfa Parkut, një qytetet të ujit dhe ishë interesum dhe ka ekzekutivi kemi fitu materialin në cili duhet që të miratohet me një arsye që a investitor të realizoj planet e vetat të cilët i ka në lidhe me te. Dhe të thotë që është në pytje një investim i cili ka peshen edhe arrinë shumën 4 milion, thotë? Investimi, në basi formatet që kemi nëse shërbim i kuvendit, investimi është në 4 miliona, është një firme cilja ka edhe në shtetet tjera, këta qytetet të ujit, i cilin për ndërtimin, kërkohet një superfaqe për 27.000 metrave katëror. Nga ekzekutivi është i planifikumë në rejonin e shtojit që të propozohet, është propozu, mirë po nëse këshetari kemi disa vendime duhet që t'i prumë që t'i kenja ta dhe leksime për atë investitor që ta prumë në komunë tonë. Aty planifikohet në bi 25 punëtorë që punësojnë dhe do t'jetë si pas mendimi tem dhe nga spjegimi i ekzekutivit që do të rritet oferta turistike që të ditu. Sigurisht që janë edhe pika tjera të cilat në kolegjom sigurisht jeni dhe akordua? Pa, pësa i përket ne kemi 17 pika kene kandidum në këtë mledhe në 5 të regull, të seancës e regull të partë të kuvendit komunal. Dërë tjerat kemi, ishë një procedurë ligjore sa i përket kemi këtë vendimin për logarim për fundimtare të bugjetit të komunit Sulqinit për vitin kalendarik 2013. Kemi edhe raportin i revizorit e cili e ka kryet raport dhe me ardhen e tyre materiale janë pjek kushtet që aja pik të rendit ditit të shurtohet në kuvendin komunal. Përveç saj kemi dhe raportet e punës pasi nuk janë shurtu dhe miratu raportet e punës për vitin 2012 dhe vitin 2013 ndërmareve publike ku është themelus komuna, pra konkretisht pas saj pike kemi pikën raporti punës për vitin 2012 ndërmare publike qendra për kulturë Ulqin. Kemi për vitin 2013, kemi raportin e punës dërmarës publikë u isjes kanalizimit për vitin 2012-2013, raporti punës të dërmarës për mbrojtje në egzësirave 2012-2013, dhe kemi raporti punës dërmarës publikë për qeshje komunale. Përveçtaj kemi dhe verifikimi i programit të objekteve të përkohshëm, si dhe pika fundit të rendit ditës është plotësimi zgjedhje dhe emrime, ku do të bëhet plotësimi i disa trupëve punus të kuvendit komunal, pasi disa këshiltar ka jabë dorëhesje dhe ka jabë këshiltar të rikështë, që ata vene do të plotësojnë, normalisht ata i takojnë atyre subjekte të cilët janë para pa qysh ma heret në bazë fuqis parlamentare, mirë po vetëm aja është procedurë realizore ku do të bëhet dërshimi, zëvesimi i atyre këshiltarë të cilët ka jam dorëhesje me këshiltarë të ri të cilët. Dhe ti gjitha këto pika do të realizoni brenda ditës martë, datës 22? Ne, me siguri, sikur se mësë tishin ta 3-4 pikat i para, sa i përket i investimit për Akfa Park, ne me siguri s'kemi planifiku që të manë kovendin deri me 31, me 31 e keni pas planifiku, për ashtu sepse të kalojnë të festat sa i përket Ramazan dhe Bajramit, mirë pa mësë tishë e nevojshme atyre, do të kemi ba një farë marveshtje, jemi dakordu që të martën të afilom kuvendin. Mrenda mësive të imiraton disa pikat të cilat i kemi mërasi për arsit të zhvillimit të mëtejshëm dhe të njabim mësie ekzekutivit që të punojnë
punën tjetër fizike apo teknike që ka në lidhe me ata pika, kurse vazhdimi i seancës planifikohet me 31 korrik pas adhan pas fesë përra. Të gjithë klubet janë dakordua me këta që thoni jo? Janë dakordua, kanë pa të rësyshme se me të vërtet, edhe pse keni pas një ide tjetër, mirë po duke ditë, duke pa pikë këtë erë një ditës atërë, janë dakordua normalisht kanë pas. Materialin e kanë fitu të gjithë në kohë, përveç të 2-3 pikave të para, materialin janë shpërda si saj përket raporteve edhe si dhe mështë ta materiale këtë si dhe janë me një vëllim të madhë të faqeve, ata janë shpërda brendë para një mojë të gjithë. Ka shpesh këshiltare pikërisht për këtë pikë që si dhe mështë opozita në kohën se nuk e marrin në të dy gjuhët? Saj përket në të dy gjuhët një në kohë të fundit kemi ba përmisime të dukshme, edhe pse kemi, si me dhanë, për ashtu sepse nga ekzekutivi ka shumë pikat të cilët na vinë në kohën e fundit. Dhe ajo është një farë mënyre edhe kuptueshme, duke ditur se pushteti është dinamik dhe pushteti nuk mund është mi planifiku 4-5 muaj më herët, për të ka dhe pikat të cilët vinë, faktikisht si që është kjo investimi, atë s'ka mujtë mi para pa kërkush para 4-5 muajve. Mirë pasaj për këtë përkëthimit janë përkëthimun 25 materiale në gjuhë Shqipe dhe 20 në gjuhën Malazese, sërbë. Sa i përket seancës kuvendit, ne kemi edhe paksa një problem, sepse kemi deputet, 3 deputet të cilët janë në Parlamentin Republikan, dhe me siguri duke ditur se këj vendim është, përqimi është japset në kolegium, ne më redë ditës do të shpërdam, sa i përket thirjet se rendi ditës, edhe tisa materialet të vogle sa i kena prej ekskutivit, sepse pjesën tjetër e ka fitu shumë maherët, mirë po shpresoj se gjatë thanes do të ketë komisionet, do të bajmë punë një vetë, kryetarët e komisionet janë të lejmërumun dhe do të imajmë që të martën të fillojmë së nëtë. Ishtë një problem për kësa për deputet, sepse dhe Parlamenti Republikan punen, kështu që të mërkurën nuk e kemë majtë me qëllim, sepse kështë fitu një kohë, pa ishë ora e krye ministrit, kështu që ata deputet si dhe ti kemi nga komune jonë, 3 deputet, mirë ishë që tjenë atje, kushtet martën, shpesojmë se ata do të vinë funksionit gjatë miratimit të rendit ditës, dhe të kema kvorumin për punë, dhe pas taj atjerë, sigurit, do të shikojnë atë.